Kryeministri Edi Rama dhe ministri e shëndetësisë Ogerta Manastirliu inspektuan Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi, i cili është pajisur me flotën e re të aparaturave mjekësore të teknologjisë së lartë. Shumë 24 orësh. Janë dy sisteme që punojnë paralel dhe ndërkohë shohur maksimum pritje pacientëve. Ky si skaner në 60 minuta mundet që të realizojmë ekzaminimet për 20 pacientë. Kemi mundësi që në 3 minuta të bëjmë skanerin. Pra, nëse neve kemi bërë dikur një skaner të thjesht, sot ne flasim për ekzaminime invazive, diagnostike, të cilat kryhen në gujdancën e këtij skaneri. Pra, që nga biopsi transtorakale, që nga ekzaminime fadiotoracike, të cilat normalisht ne na bëjnë dhe një parandalim të dërgimit të smurve në koronarografi. Investimi i fundit 4.2 milion euro për aparaturat mjekësore të teknologjisë së lartë në të gjithë rrjetin e spitaleve publike, tha Manastirliu, ka rritur cilësinë e diagnostikimit dhe shërbimit shëndetësor për qytetarët. Shtojmë një skaner në spitalin e traumës, duke investuar në një komplet teknologji të re, dual energy për skanere, dhe gjithashtu në spitalin e Korçës duke rinovuar dhe në spitalin pediatrik në Tiranë. Në gjatë inspektimit, kryeministri Rama foli për rritjen e pagave të mjekëve që ka hyrë në fuqi nga një korriku, ndërsa efekti në pagë do të ndihet nga data 1 gusht e në vim. Në 1 gusht tash. Ka efekti në 1 gusht ndihet në xhepat. Edhe spitalet e tjera rajonale dhe bashkiake, si dhe disa poliklinika, do të pajisen me 18 grafi të reja dhe 4 eko, pjesë e investimit në flotën e aparaturave moderne.